atje me shpisë që qëtë i bo. Kur që do i kumë hibe, da ja me ndrejsh dhe qka i jomet, asa në jasë kënaj. A e ke afru? A ke afru këtë brëvim? Ka met edhe që këtë brëvim edhe kësë me përbona specialist. Specialist. Lëmë, kry. Lëmë. O, do, jesë. E një pash, qka kështu hajli kruft? Djem? A u lëdhë, djem? Ola, ka pa. A u lëdhë, djem? Ja, ka pa. Pes pa, marrem. Doj, taj kam ka ishit mirë për shefi. Më ka një mu pasi dënor me kryr keqit pjesë. Mështë ja hu për njerën. E, kësmet këtu? Paj njëherë për him për thejme ta një tu po të bo. Doj, mati mirë, dyrë e dritore, doja ka një të pagu për të pasë. Ti me pare të ua? Me pare të mijat, për shpirt mutrës. E ti i këzëfës atë u? Bashko doj, bashkë se me menë që të ditë më ka konë pa keqë. Po, ka të zove, po po. Materiali, në besëfsh asë në Gjermani s'ko. E ka të prish dërë në Gjermani, s'ka në materialit mirë që shka po. Qërë që kjo për më pëlqenë, Dajak? Dhe roletën e paska. Kokaj mirë. Zemër? Mirë. Më pëlqenë qëke? Material Gjermani, ha? Birita djeman. A vë dëtë për djeman? Një pash sen më së ngushtë. Mirë dita, mirë sërë, pa më i mjëndi muna i sen. Para se me të vetë qka do të diqka, ashtë sigur të material gjerman që këtë. Qka përshet qëto është kualitet gjerman, 10 vite garancion për se cilën. E, së tash më në me. Kuj e ka gjithë që të vene? Djolli e ka gjithë. Po të thamë dhe në Gjermani që se s'ki mo. Kanë prish dhurën, sonë Gjermani mo që shakon. Jo, po thudo, jo, jo, kanë rru sende. Ti i livdoj shë këtu në herve? Që është u akon, po tash, aro, a përshet që materialet më të mire gjonë kësu, se që e gjonë atje. Qërit është tu, mës e rrodha si fijes, 4 pëlqen zgjede. 4 mët dritore, 1.70 me 1.10, me 3 gjoma, edhe 5 dyr. 5 dyr. Po, jenë ka 1.60 me 2.20. Njëj që se në gjyre, mësë të prishin. Po, po. Që da të gjyre? Logaritet, lërës. I ki 14 dritore dhe 5 dyrë, për sa më është mi përgatit edhe mi mundu? Për 24 ur, si bërë. Për 24 ur? Jo është duaz në Gjermani s'ka. Por osi, djali ati doktorit, e? Po, djali doktorit, po. E, po, për ty kina zbritje, 9500 euro komplet. 9500 komplet. Falem djeles shumë. Që doja që 9500. Është një moment se... Gjede që tu, kë kanë qëllu për ty? A komën si momentin që për shaporët, si ti bëndi dyre dritore, këna në përët. Ska problem. Mas në gutë me mi pagu, doj se e kam paj për qefi, kënë lëshë në Gjermani ty bëndi gjonët, ja? Jo, valaj me njërë se që i ka jenë, po... Për këtë njërë... Shë jemi njësër, va? Së këshyri. I këzofshi, i këzofshi njëmqe. Një pash i këzofshi. Hajde dhe tash se për shpirt mbutës të jam i këmbo. Për i me material të mirë ke moshkë. I këzofshi. Bashk, bashk. Ejo. Sen mërës pas ka bon që një vit. Ta shë gjojnë në to. Doja mujte? U ka dalis doja, po... A je mirë? Mirë, mirë. Ti që shi? Kom nëjde i vunë.
Po. Ti kom lënë parë për dyre dritore sen, këtu sen s'është përnu. Qashtu qështë e kom lënë vjetë, qashtu ishte vjetë. Ah, qatë patë kalëzaj. Ku jënë parët? Sa ke bon? Në qëfar problemi ka dole doja. Qëfar problemi kalëzaj dojes? Ta është matë matë se mund se ki kërkon kalëzëm. Po s'po du me shtim bela. Fëll. Ja ku më dhonë parët. Nuk mi kam pru. As dyra zritore. Bili me thanë. Na vjen në dhe njerë për që të fund do është kaq. Mogre, dhe me qyshys do ti jo ke dhonë parët. Edhe ata nuk ti kanë pru as dyra zritore. Po sa djem të mirë bre u dëkshin që është na pritën sigur me na post familjes. Që shu sëllën me neve, ne zgjedhen më të mjetë, plus edhe ne zbriti, 650 euro ne ka zbriti. Ma shtru se e ka që të lojë. Të pratë mirë, ta në mërë të tikën. E tash, dhe porët, ti jo ka dhonë aty nja? Cëntë, në cëntë. Plus, ava po mjeni natë i bakëshështi le, a më zga bosha. Unë e kry kitë punë me ta. Ti, vish mëse. Kusht që shenë bon kë pupë dhe juni? Por zote mas shka se po ndalë naj problem. Ja, për ju kujtohen, që tu para një viti i kum pagu 9500 euro, dyre dhe ditare për një nip temin, e ju përësin nuk ja keni qu. Po pagesa nuk është bazat një? Do të dotaj se ka bo pagesin, a? Punëtor t'jen shku për mënë tem, pagesa së është ba. Së bon pagesa? Së është ba. A dhe janë këti mbrapsht, përësit po presin. Më falni. Do t'as qera i. Atë... Ditën e mirë, bacë. Ditën e mirë, se më hupi krejtë. Kujë i mërë pjesë? Ti më mërajtë mua? Ti më mashtru? Ti më më tratua? Ti më që unë kështë të juvro me njerës shirë jëtë? Dojë, a je mirë. Jo ko ke konti specializuvala. Put ma rësë, zoti. A mi një për dhe pas qënë, ma një rafshë tani, si të specializoj të këtaj. Po, dojë, ti jep, ty vishë edhe pesherë, se vishë edhe përqatuj e minë. E blinë një konë nëpë. Ma qakë? Pse ma qakë, unë? Ka nëpë, mu vjerën tonë. Ma më mërej, lëshanë, qështë që po era po të vjenë. Morë po vjenë që të kom një. Po ti i plasë e prindë. Jo pru në dekën para vogëtë. Lumja e gru që ja dojë nuk të shesë të tyje. Ingen. A në thështë njëherë njovët, gjykota ma kalon me po djallin. Ty s'ta kësha nasi herë, se e trupnen edhe djallin. Puh!